Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Besar Xhefeli është ekspert dhe konsulent edukimi dhe karriere, ku prej 14 vitesh ka ndihmuar dhe asistuar mbi 2000 të rinj shqiptarë në zgjedhjet e tyre për shkollim brenda dhe jashtë Shqipërisë. Rrugtimin e nisi një herë vetë si gjimnazist, i cili kishte shumë pikpyetje për të ardhmen e tij. Ju desh të bënte zgjedhjen e vështirë që të largohej pa mbaruar gjimnazin në Shqipëri, duke e përfunduar atë me rezultate maksimale në Angli, ku më vonë arriti që të pranohej në universitetin më prestigjioz në botë për degën e ekonomisë, London School of Economics. Sukseset e tij akademike, por mbi të gjitha gabimet e tij, mundohet që ti organizojnë hapa konkret për të rinj sot, që të arrijnë maksimumin e potencialit të tyre akademik dhe profesional, duke ndjekur rrugë të sigurta dhe shmangur ato të rrezikshme. Besart, mirë se vjen sot. Faleminderit Ana për ftesën, jam shumë i lumtur të jem këtu. Edhe mbi të gjitha të flas për temën që më pëlqen më shumë në jetën time, që është pikërisht arsimi, sepse ajo është starti i çdo gjëje që do bësh në të ardhmen me sukses. Njerëzit kujtojnë se është shumë kompleks, në fakt është shumë e thjeshtë, është thjeshtuar akoma dhe më tepër. Është bërë procedural. Jo, se mund dalim pak tek degët, se gjithmonë tani frika e çdo të riu maturantë çfarë degë do zgjidh. Është pikpyetja, kujtojnë se po zgjodhin degën, po vulosin të ardhmen e tyre, jetën e tyre dhe gjithë jetën, pa po zgjidhin diçka që do bëjnë për 40 vjet. Po. Në fakt ne jetojmë në kohë më dinamike se çka kanë jetuar prindrit tan. Pra, nuk dua të ofendoj prindrit, por prindrit janë brez tjetër, bota ka qenë komplet gjë tjetër vitet 70, 80, 90. Me çfarë është sot dhe me çfarë do jetë vitin në vitet 2050, që do kapi pikërisht gjeneratën që po fillon rrugtimin e arsimit. Kur them është dinamike, është shumë dinamike zhvillimi teknologjik, inteligjencës artificiale, e cila do zhduki disa zanate dhe do krijoj zanate të reja. Patjetër do kalohet në një automatizim të punës akoma më të avancuar. Po, por do krijojnë dhe punë të reja. Dhe tani në World Economic Forum në Davos, janë dy statistika ashtu siç janë të frikshme, janë dhe shumë të thjeshta më vonë, thjeshtojnë jetën tonë, është që në 2050-ën 80% e zanateve që ekzistojnë sot nuk do të ekzistojnë. Në 80% e zanateve që do të ekzistojnë në 2050-ën nuk ekzistojnë, ne nuk i dimë. Okej, pra çfarë do janë, patjetër. Dhe tjetra është që një njeri që fillon sot arsimin, do gjatë karrierës së tij do ndrojë mesatarisht 9 lloje pune, jo 9 kompani, 9 zanate. Dhe kjo ka filluar qind vitet 90 dhe 2000. Un kam veten time, kam mbaruar ekonomi dhe nuk bëja spak në profesionin tim të ekonomistit. Po ashtu dhe ti Ana, ke mbaruar letërsi, publish në sot je gazetari, pra je pra dhe... këtu në këtë drejtim jam gazetari, po. Patjetër, megjithatë duhet të bër dhe biznes, ke bër dhe këtë, pra njerëzit në fund të ditës do bëjnë zanate të ndryshme gjatë karrierës. Kjo nuk diskutohet. Ky është një podcast shndërrimi. Live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.